prag të hapjes të sezonit lart turistik, shtektojmë në qytetin e Krujës, mes artizanëve të pazarit të vjetër, shikim të mbar. Mjeshtër si quani? Unë quam Lara me Paja. Kam rrëth 32 vite që punoj në pazarin e vjetër, kam i punisht të vogël që punoj punime artistike. Punimet e mija janë më shumë më duke filluar ge druri dhe ke gipsi. Janë këtë punimet e mija. Por... Dru dhe gips? Dru dhe gips. Po, këto antikitetet i shikojmë... Antikitetet janë unë për shembull, nuk jam i asaj linje, sepse këtu ka... rreth 4 dyqane që janë me antikitete që fshatarët i birë dhe këta i bledhin, janë me vërtet me vlerë në për qytetin e Krujës. Por shpresojmë që si mjet tjetë një levizje më e madhe për turistat, edhe kanë filluar që të kenë ma shumë interes se sa videt e tjera. O goca dhe quna, nga jeni ju? Nga jeni? Nga Vlora, kene ardhur ekskursion? Po! Me rastin e vitit Skënderbeut? Po! Si kaloi ky dimër? Dimri si mjet që është shumë i egër, sepse që i lagë është, po kemi jetuar. Nuk kemi bërë një pungu diçfar, po kemi jetuar. Pretendem që mund tjetë shumë e mirë vera, si mjet krasim me vitet e tjera. Dhe më thënë, rezultati i gjithë punës të e vjetore, është periudha e verës. Periudha e verës ne jemi shumë mirë, sepse ka shumë levizje dhe dimrit jetojmë. Jo që punojmë, po jetojmë. Unë kam një favor, sepse dyqanin e kam timi dhe nuk kemi asë qera, që taksat kemi normale, nuk jenë taksat të shtrejta. Po me punën që bëj jam mirë, me punimet e mija, nuk jam keqë. Cilës janë punimet tuaja? Punimet e mija shumica është maqet e verave, që i bëjtë gjitha tipet. Unë kujtova se ishte një instrument muzikor. Po, ashtu janë, instrumente muzikore janë gitarë dhe janë maqet e vere. Unë këte e kam kryu vetë, edhe punimet e veshës që shishës e konjakut s'ka të bevë. Me gjitha tipet. A mund t'i tregoni këshu një ja, punim tuaj? Kjo është komplet punim druri, unë e bojmë me dorë komplet dhe trajtohet normal për turistin, sepse është prodhim shqiptar. Edhe aty mbrapa, ajo ka një shqipojim, si ku pashtë? Po, shqipoja është mbrapa, shqishës. Aha. Po tjetër? Kam pajtonin shqiptar, unë e kam pajton. Bërë pajtonin. E kam e bërë tip imitacioni me gomarin dhe me drurin. Dhe janë punime në vërtet të pëlqyeshme për turistin, sepse janë punime shqiptare, jo... Të konjakun... Konjakun që i kanë dinë në Durrësit... Kush në i merë këtë Skënderbeu? Ma shumë konjakun e Skënderbeut e marrin polakët, gjermant, edhe pak italiant. E kanë qivë konjakun tonë polakët? Konjakun e Skënderbeut, se dhe mas polakë dhe gjermant e pinë shumë. Edhe gjermant e blenë shumë. Tjetër, prodhim të uaj? Prodhim të mija janë të. Modeli janë rreth 10 artikuj të ndryshëm. Unë kam 10 modele të ndryshëm të pjesë konjakut Skënderbeut, me halapishe, me gurxhami. A mund të pregoni një me halapishe? Kjo është me halapishe. Kurse kjo këtu është me gurxhami.
është edhe me punim guacket detit. Sa kushton kjo? Kjo me guacket detit tregtohet rreth 400 lek. 4000 lek? Po, 4000 lek vjetra. Kurse me... Më falë edhe njëherë, më thoni çmimin në asaj pune? 4000 lek vjetra, sepse këtu në këte pazar ka shumë tregtarë që e shesin pak lirë prodhimin shqiptar. Janë... Kjo punë artistike? Unë për shemë, unë këte e bëj për rreth një orë. Po mi po ato guackat janë atë? Guackat blehen, janë të detit, edhe i nisim. Po normalisht vetëm shisha e konjakut sa pun? Kushton 3000 lek. Po qarë fitë? 300 lek, 100 lek, sepse është tregu i keqë. Është tregu shumë i keqë. Kurse me këto punimet e mija që nuk i kanë bëtë njerëzit akoma, unë jam mirë. Një kitarë. A mund të më tregoni një nga to? Një kitarë. Kjo është një... Kitarë, imitacion një kitarës, ka dhe telat, i bihet, edhe është kretë dru, edhe zekatë është ishe vere, unë te e trektoj 30 euro. Të voglën, të madhen 50 euro. Këto kanë... Kan... është diçka sepse akoma nuk e kanë bë, nuk pa kanë kupju njerëzit dhe jam i sik, si thonë fjalë, mirë me nga ana e pagesës. Çiftelit? Çiftelit i zakonisht bëhen në Lezhë. Unë nuk e punoj çiftelit, bëhen në Lezhë, në Shkodër, dhe në Kosovë. Çiftelit një... shikosh tregtohet 10 euro një, e vogla, për fëmijë. E madhja është 50 euro. Kjo është e vogla 10 euro një. Materiali i qeverit është një dru i mirë, është drumani. Që, e drumani? Po, edhe punohet, edhe i bjet, janë funksionale. Është instrument, të më të? Instrument, të më i regullë. Shumë faleminderit, mjeshtër, dhe ju uroj që t'ju ketë dukë puna. Faleminderit, për jush. Inshallah si me do t'jetë shumë ma mirë se sa vitet e kaluar. Jam futur në dyqanin e mjeshtës e kostumeve Linditës. Mirë dita, Lindita. Mirë dita. E di që këtu jam në një ekspozit ku ekspozohen dhe shiten punët që bënë familia juaj. Është kështu? Linderit, emisar. Gjitha këto e më prodhimet e mija e që punoj bashkë të dy me tim shoqë. Kam vite të tërë që merë me këtë zanat, punojmë gjithë dimrit të shivers që ti shesim. Ka shumë turista, ishala shpresojmë që do të bëjmë edhe ne punë. Të më tregoni punë që bëni për të ndërtuar dhe kostumë. Meni një shumë vëtë? Ja, po i kjetë, të tëra kostumet janë modelet e mija. Ja dhe makina që punoj kër jam lirë. Këto janë kostume të Shqipërisë mesme apo të Krujës? Të Shqipërisë mesme, që hy Kruja, Tirana, Durrësi, Elbasani. Gjithashtu kemi bërë dhe të jugut. Është ajo e zeza. Burrash, është tropoja, është qamëria. Kemi fut edhe modele tjera. Shikoj këtë jelek të bukur këtu. Kjo është e Kosovës. Kurse këtu janë me gjymysh. Me gjymysh, jo? Me gjymysh, fijen e pendë kam bletë në Turqi. Modelet e vjetra i kemi punu për sëri. Janë të knaqur klientët? Shumë. Sa kushton ky elek për shumë? Ky elek kushton 150. 1500. 150? 1000 lek vjetra. 15.000 lek, dhe më tëmë, të reja. Në gogja punë. Pa. Kurse këto janë me gjithë, këto preferohen më shumë. Këto preferohen më shumë. Kjo është Shqipërisë mesme. Të gjitha punime dore? Të gjitha punime dore, që të gjitha. Kemi fotë edhe modele tjera, kemi bëjë e stek. Ja. Dhe më thonë, vjen një turist, nuk do marë kostumi, nuk do marë një e stek. Sa kushton kjo e stek? Kjo e stek kushton 3.000 lek. 30.000 lek vjetra? Pa. Të më thonë, 20 ca euro? Pa. Ja, i kemi shpojtë 25 euro. 25 euro. Janë të gjitha me çmimet vendosura. Pa tjetër me çmimet vendosura.
Kemi bo dhe mbulesa tavoline. Ja, është dhe kjo. Kjo bluzja këto. Shumë e bukur që nga. Edhe këto janë gjëra që vishen. Po, kemi bërë edhe fustane, me copat vjetra. Kemi bërë fustane, funde. Kemi bërë shumë prodhime, çante. Shumë faleminderit, Lindita. Ju faleminderit dhe juve për emisionin. Ju lumshin duart. Faleminderit. Sukses. Gjithashtu. E t'ju ketë duk puna. Jam në një nga dyqanet e pasarit të Krujës. Është një dyqan që mua më pëlqen shumë. Janë objektet vjetra. Unë jam i dhënë mbas stemave, mbas atyre stemave që unë kam marrë gjatë punës time, gjatë jetës time në shkollë, e në punë. E sot, këtu gjeta dy stema që më mungonin. Kam diplomën në shtëpi të miku i vogël i librit dhe më mungonte një stem tjetër që e kam marrë kur isha pak më i madh, miku i librit, dhe një stem tjetër kur e kam marrë dhe ma kam vënë si dëshmi antar i bibliotekës kombëtare. Kisha këtë, që është miku i vogël i librit. Këtë distinktiv na jepni në shkollën 7 vjeçare. Më vonë, në gjimnaz, kishim këtë, miku i librit. Dhe, më vonë, kur dolim në punë dhe ishim ende frekuentues të bibliotekës kombëtare, kishim këtë distinktiv, miku i librit. Gosa, që a shkolle e një, nga keni ardhur? Nga shkolle. Qëpa shkolle? Te Uta. Êshtë nga Kosova ja? Jo. Nga jeni? Tirana. Nga Shkodra. Keni ardhur ekskursion? Si quheni? Minerva Bërdica. Nga Shkodra, shkolla Te Uta. Ne vim vit për vit me nxënësit e shkollës, është shkollë 9 vjeçare. Me që në klasën e 9 bëhet historia Shqipëris, edhe nxënësit kanë nevojë ta shohin konkretisht muzeun historik të Skënderbeut, Krujën, njohin historinë e Shqipëris. Ky është qëllimi. Është në programin e shkollës. Jo vetëm ekskursion, shëtitje, të shohin vetëm natyren, por edhe ka qëllim simor. Didaktik, i thoni ju. Ky është qëllimi. Janë të knaqur nxënësit? Shumë të knaqur, shumë. Po vetëm vini sot dhe ktheheni prapë. Po, mbrenda dite e kthehemi. Drekën ku e hanë mik? Me vete. Me vete. Shumë faleminderit. Asgjë, gëzo. Suksese edhe mos që ndani këtyre aktiviteteve. Po, nuk i ndahen. Faleminderit për jush. Mirë dita, mjeshtër. Mirë dita. Si quheni? Unë quhem Flamur Tabaku. Zoti Flamur, ju në këtë dyqan keni një test gjallë që bëni qylime. Qylime. Të lutem, a mund të tregoni për këtë punë tuaj? Patjetër. E kam mësuar nosja, ka punuar në Tezjanë Artistikën e Krujës, në Lëndyshja. E kam mësuar në moshën 18 vjeçe. Edhe e kam mësuar një vit kurs ka bërë në Artistikën e Krujës. Edhe
tani kemi kaluar në biznes privat. Sepse të zjau është kjo. Të zjau e keni vlerë apo e keni bërë vetë? E kam bërë vetë. Kjo bëhet qëllimi 3-4 i madhë. Bëhen dimensionet vogla, bëhen me porosi. Bëhen lodhë ngjyres, lodhë kolores, lodhë dizajnjes. Po. Materiale? Materiale vinë nga Turqia, pambuku. Bëhet edhe në Shqipëri pambuku. Leshi prodhohet në Vlorë, punimi i fillit leshit. Ja. Është lesh, jo lesh. Akrilik. Jo, jo, lesh, lesh, punim leshi. Me të lesh delje pura. Ky, që kërdoni. Po, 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 patjetër, ja. Po ta shikosh. Kjo, kjo, ja leshi i bardh, si që është nga delja. I ngjyros, ngjyrosën kimikate, jo ngjyrosë kështu me edhe punohet këtu. Mm-hmm. Punohen 8 orë në ditë gruja. Po? Punohen këtu, sot nuk është në shtëpi, sepse ka pasi punë në shtëpi. Tu punim që dymat rrugicat, 1.4 orë dhe 7 ditë pune. 8 orë në ditë. Sa kushton 1.4 orë? 1.4 orë kushton 25 euro. Kjo është 1.4 orë. Si mas kolore, si mas dimensioni, si mas... Si mas kërkesës? Kërkesës sësaj, 20 euro, 25 euro, ose me lek, 50.000 lek, 55.000 lek, 1.4 orë. Ka vëshërsi se shkojnë në 70.000 lek, 1.4 orë. Po, varet nga puna. Nga puna. Edhe kërkesa. Kërkesa klientit. Keni treg? Blejnë të rrisa? Kemi me porosi, punojmë me porosi, punojmë për diqan, punojmë. Ja me motive? Motive, motive shqiptare. Gafore detit, zog, zog, ke prap model tjetër, si më është, ja, unë i mirë tani, modeli shikoj dhe kashtelës, kashtelës, kashtelës krujes. A, kjo është? Me kështjën dhe krujes. Kështjën dhe krujes, modeli vjetër i krujes, shumë i vjetër, apo është. Kjo është modeli me i vjetër i krujes. Me i vjetër i krujes. Kje modeli si të durshme dhe, kje me shqipojnë, kjo është kjo muzeo etnografik, është qëllim i vjetër, shumë i vjetër. Kjo muzeo etnografik i krujes, kjo qëllim. Po, stilizimi i shqipojnës. I shqipojnës, komplet me dy koka. O qëllim i vjetër, mbi 100 vjeqar. Ky apo është modeli? Ky. Këto e keni prodhuar ju? Jo, jo, ky është model i qëllimi vjetër. A. Kushte për të prodhuar e keni prodhuar? Po prodhohet, prodhohet, prodhohet. Ke këtë model si është ja, ke rrugica 3 metra për Itali. Kjo është një porosi. Porosi për Itali. 3 metra. Ma? Mirë, sër. Gjithë dimrin e keni punuar? Gjithë dimrin e gjithë verën. Ne punojmë 8 orë në ditë. E ta që jeni në pritje të turistave? Turistave. Qa do turizmi? Qa meraku keni ju që t'ju heci turizmi për para? Turizmi... Qa të më në shkajtë? Vin turista? Vin turista. Po vin turista, tjen me... me lek. E tjen me lek. Po turista don, qa don? Qetësi don? Qetësi. Qetësia është në krujëm, qetësia është absolute. Asha, nuk ka problem. Nuk ka problem. Edhe Shqipëria nuk ka problem për turistat. Unë kam njerëz nga gjithë bota si vinë këto, kënaqen kur vinë në Shqipëri dhe në Kruaj. Sidomos në Shqipëri thonë është i gjame pa pamë. Ne qetësi, i presim mirë. I presim mirë. Edhe nuk janë vetë shtrenjta për ta. Jo, ja, nuk janë. Mi Gjerman, para i ore, kam shqit një tapet vogël e shita. Mi Gjerman, shparë, para i ore. I doli duka, po, i themi ne. I doli duka. E po kështu pra me? Kemi punu këta qandet. Këta qandet janë punu nga fondacioni i asajt DBV. Do më thë që keni u këtu, shëqata ju vaj. Po, po, shëqata janë. Në prodhuar në këtu kruj. Kemi prodhuar nga një dy vjetë. Këtë me shqipojnë, këtë qandë me shqipojnë. Po, e këto i blenë, a? I blenë. Edhe i keni të shmime, edhe i keni aty? Shmime këtu, këtë shmime. Me qime, ja. Edhe duke në bukra? Komplet qandët, keme dhe lodhe dizajnës qandët. Edhe këtë me shqipojnë pa shumë. Do më thonë, mikë pritje. Mikë pritje. Mikë unë tim të apresin. Me qëtësi, me dashuri,
Me ndeshmëri, me prodhime, kanë hakun e punës. Hakun e punës. A këto janë ato që vlerësojnë turistat, a? Vlerësojnë turistat, për punët e vlerësojnë gjithë.